Djalli mund të të mposh ty dhe mua që të bijem në pozicionin e gjykimit, por kishën e Zotit, ai kur nuk mund të mposh. Dhe ne duhet ta kuptojmë të gjë. Para disa vitesh unë e Luli, unë dollëm në një situatë, unë duhet të jem shumë i ndershëm me ju sot, shumë i sinqert, duhet që të kuptoni gjërat e cilat në fakt janë një problem shumë i madh sot në kishën e Zotit. Është e çuditshme nga një herë, se si shpirti i këti kombit, shpirti i këti vendit, ku në qofë se ne shofim politikanë shqiptarë, e përbalti njëri tjetër në mënyrën më skandaloze. Kjo lloj frymet, ka filluar të hyjë edhe në kishë, ku ne duam pa tjetër të përbaltim njëri tjetërin. Por Zoti thotë kështu, kjo është kisha ime, largoj duart nga kisha ime. E unë të premtoj një gjë, unë jam kisha Jezus Krishtit, ti je kisha Jezus Krishtit. Dhe në qofë se dikush do të provoj të përbalë ty, unë po të them sonte, ai nuk apo ajo nuk do të ketë fuqi. Sepse ai që është në dhutës, nuk do të ketë fuqi të përbalë ty. Nuk mund të mposht dyert e ferrit kishen e Zotit Jezus. Dhe unë duhet ju them sonte, jo vetëm ju, po edhe ata që do të ndjekin këtë mesazh nëpërmjet YouTube-it. Unë duhet ju them këtë gjë, ju lutem më dëgjoni me vëmendje. Ka arë një kohë që Zoti kërkon që kisha e ti të ngrihet në këmbë. Të ngrihet dhe të qëndrojnë si bijë të Perëndisë. Kur të tjerë të flasin keq për ty, nuk është e lehtë dhe unë ju premtoj. Një ndër njerëzit të cilët gjatë 20 viteve kam përjetuar shumë thashetheme që thuan për mua e për Lulin, nuk ka qenë lehtë. Unë do t'ju tregoj një rast që në fakt më është dhimbësur vetja që një thashethem më uli mua në një pozicion ku unë dua ta ndaj me ju sot. Disa vite më përpara dikush kishte bërë një thashethem tek Luli për mua. Dhe ne biseduam me njëri tjetrin dhe unë e kapa këtë person të fillova duke biseduar me të. Duhet ju them ishte një nërmisht më të mirë që unë kam patur në një herë në jetën time. Unë dhe Luli ju kishim besuar këtyre njerëzve shumë gjëra, kishim qenë shumë të hapur për çdo gjë, po thuajse. Erdhi një moment që unë isha aq i inatosur, po nuk isha i inatosur me këtë person. Unë isha i inatosur me vetën time. Dhe e dini arsyen pse? Sepse kur dëgjova çfarë kishte thënë ky njeri për mua, unë isha aq shumë i inatosur me veten që s'kisha lënë asnjë njeri në jetën time të fliste një fjalë të keqe për këtë njeri. Dhe isha i inatosur që nuk i kisha lënë për të folë që edhe unë të dija diçka të keqe për këtë që të hakmerresha. Në fakt, unë shkova dhe rrëfeva këtë gjë. I thash, duhet të të tregoj se në qëfar nivellet më ke ullë. Më ke ullë në një nivell që unë kur nuk mendoja që do të bia. Por pambarësisht si jam i natosur që nuk di asgjë për ty, unë duhet të them, unë jam krenar për para Perëndis që ai mua më ka dhenë një autoritet për të mbyllë gojen gjdo personi që kërkon të flasë kundër të jetë. Bi dhe bia, nuk është në dorën e thashethe me gjiut, është në dorën tonë. është në dorën tonë për shkak se ne mund, dhe Zoti na ka dhënë një autoritet, ta përdorim këtë autoritet. Dhe ne na ka dhënë një autoritet si bijë të Perëndis. Unë duhet ju të regoj sonte se çfarë bëj, kur dikush don të bëj thashetheme për mua, me mua për dikën tjetër. Në përgjithësi, nuk mund të them gjithmonë, sepse thash edhe unë mund të bie prej thashethemit disa herë. Në përgjithësi, unë i them mbyllë gojen,
unë nuk jam ai person. Dhe tani, për ty ka vetëm dy rrugë. Ose ti do t'i thuash ati personit të vitë e kun, ose unë do shkoj tek ai person dhe t'i them hajde, sepse ky, ti ke thënë diçka që se kam lanë për me ma thanë dhe do ma thuash në sytë ti. E gjë e me mirë, sepse duhet ju them diçka. Djalli vjen me pyetje. Me të vërtet, ky person është ashtu si Zoti thot? Me të vërtet jeta e këtij personit është ashtu siç Perëndia thot? A ka thënë Zoti me të vërtet, mos hani nga të gjitha pemët e kopshtit? Dhe e dini çfarë bën djalli? Djalli është manipulator. Zoti thot mos hani nga pema, e ka përcaktuar Zoti qartë në Bibël. Mos hani nga pema e njohjes së të mirës dhe të keqes. Dhe djalli vjen dhe flet për të gjitha pemët e kopshtit. Në qoftë se do të lexojmë Biblën tek i lutem vargun tjetër. Hebrejnë kapitulli 12. Vargjet 14-15. Shiko çfarë thot. Është shumë interesante dhe dua të ndalohem në këto dy vargje. Kërkoni paqen me të gjithë dhe shenjtërim, pa të cilën askush nuk ka për ta parë Perëndin. Duke u kujdesur fort që askush të mos mbetet larg hirit të Perëndisë dhe të mos mbijë në një rrënjë hidhur për t'ju që t'ju turbulloj dhe me anë të saj të ndot shumë njerëz. Zoti thot, kujdes se ndonjëri mund të bjerë nga hiri i Perëndisë. Zoti kërkon që të mos bjen. E dini si mund të bjen nga hiri i Perëndisë? Vetëm kur ne do të lejojmë djallin, që ai jo vetëm të na bëj pyetje, jo vetëm të na flasë, por dyshimet të cilat ai sjell në kokë, ne të fillojmë duke parë njëri tjetrin me dyshime. E dini, është i vetmi moment ku unë besoj një person bjen nga hiri i Zotit, mbahet larg nga hiri i Perëndisë, është kur ne merremi me thashë theme për njëri tjetrin. Duhet të them një gjë që ta mbash mend. Nëse Zoti të don fort ty dhe ai ka hir për ty, unë po them dhe mbaje mend të lutem. Ti e din shumë mirë se kush je. Unë besoj ti e din shumë mirë çfarë nuk shkon mirë në jetën tënde. Dhe në qoftë se ti e din shumë mirë çfarë nuk shkon mirë në jetën tënde, dhe je një person që po e përjeton hirin e Perëndisë në jetën tënde, përse e lëshon tjetrin nga hiri i Zotit kur ti merresh me thashëtheme ndaj tij? Zoti e don atë person për të cilin ti je duke fol. Dhe Zoti ty të ka dhënë dhe mua na ka dhënë hir që jo të merremi me thashëtheme për këtë person, por që hirin që Zoti na e ka dhënë ne t'ua japim të tjerëve. Të duam ata të cilët është e vështirë për t'i dashur. Prandaj Zoti thotë, unë ju kam dhënë një hir për mbi hir. Zoti thotë palit këtë gjë. Ju luta thotë Zoti 3 herë. Ma largo Zot këtë gjemb, që shumë njerëz mendojnë që këtë gjemb ishte se pali ishte i smur,
por ajde një ditë se kam një mësim që nuk ishte parismur, t'ua tregoj. Dhe Perëndia i thot këtë gjë palit, më dëgjoni me vëmendje se çfarë i thot. Hiri im të mjafton. Dhe jam i bindur që pali ishte duke shku duke i thënë Zotit për t'i heshtë qafet sa njerëz, të cilat i ishin ba hal në sy palit. Edhe shkoni lutet tre herë, Zot, mi hiqë qafet. Sepse në zemrën e palit ndoshta ishte ky gjykim. E dini, është mirë të shkojmë tek Zoti e t'i themi Zotit, a ka mundësi me ma heqë qafet filanin apo filanin? Duhet të hyjmë, sepse duke hyrë, ne do të dëgjojmë zërin e Zotit. Pali hyri tek Zoti. Dhe për shkak se ai pati hyrje, ai e dëgjoi zërin e Perëndisë që i tha, hiri im të mjafton. Do të thotë që pali po merrte nga Zoti një ushqim të cilin ishte ushqimi që ishte ungjilli i Krishtit. Dhe në fakt, të gjithë ta njerëz që ishin kundra palit, dhe ishin bërë palit si, a i thot, një qemp, por unë po them hal në sy, ishin sepse ata njerëz ishin ngritur, por a lexojmë gjithë letrat e palit, ishin ngritur kundër predikimit që pali po bënte për ungjillin e hirit, dhe e dini çfarë, pali është personi që Krishti i zbuloi ungjillin e vërtet të Jezus Krishtit bi dhe bi ja.